Ti je edhe këngëtar. A je shku në luftë tu knu? Po, kemi knu. Je shku në luftë dhe ato tu knu, vallaj. Shumë shpesh kemi knu. Kemi edhe incizime. Du me të tregu një rast, ish Viti i Ri, edhe forcat serbe natën nuk kanë sulmu kurrë. Jo, se e kanë majtë atë. Jo, për kanë qenë frigacaka, po armatim kanë pas. Se ma frigacaka s'ka pas. Dikush tha ki se rrok, plum, valla rroki. Plum, plum. Edhe, pi tham ushtarëve, thash, dilni nëpër fshat, një dy policë ushtarak, thash edhe tregoni krejt fshatit, kërkush mos me qitë natën e Vitit Ri, as aso... Petarde, petarde, shkajnë këtu, bombica, për zjarre, për po. Qip, hiç kurgjo, as me gju me armë kërkush, sepse i kem forcat rreth e rreth i kishëm në Qafë Duhlës, i kishëm përmi shtab, në Duhël edhe një vend tjetër përballë. Edhe thashë, kur nuk gjujmë na, ata kanë me mendu diçka. Edhe kemi prit Vitin e Ri në kazermë aty, edhe kemi incizime, tu knu, tu kesh, tu fol, ata që kanë qenë në roje të natës, ata normalisht në roje, ka 3 orë që rujshën, edhe kanë fillu forcat serbe me gju në 12 natës për Vit të Ri. I kanë gju 4-5 gjujtje edhe janë nalë me ndëgju. Në fshat kërkush hiç. Bindo as një plumb mas kurgjo s'kanë qitë. Edhe pi tham ushtarëve kjo thash për ta armë e fortë. Ah. Se ata kanë më gjithë më thonë, ai po kërkush s'po gjun hiç. Thash se për qëta do të miruan. Jo me gju përpjetë. Kështu që kemi knu edhe në luftë. Unë, Baca Salih, kur u vra vllavi me 23 gusht, ka met me një oborr, edhe s'kemi mujtë me gjetë një, 2-3 ditë, unë të nesit jam plagos, edhe në spital në Pagarush, me një familje shumë nderu, një shumë spitali improvizum, e një vlla tjetër, mas 2 dite me na pa, edhe pe pys, ka qenë shumë loftar i fort, Destan e ka emën, pe pys tash, a ka diçka për bacën Bislim, se na 6 vllaz Bislimi ka qenë i madhi, unë ma i vogli. Ka një vit, një vit e gjysë në mes e kena pas. Tha, po, kemi gjeta bacën Bislim, pra me kemi vorros, tha, është i çanta komplet me granat, se i kem ato artefaktet ende, e kem pushkën, e kem bombën, e kem gjykësoren, gjitha i kem. Është lavdi i qoftë. Unë ish në i plagos në qova në krevat, edhe shumë djem të ri, dikush në sy, dikush në kam, dikush dorë. Lavdi, nejti një 5 minuta heci. Edhe pi tham atij zotit të shpisë, thash mos ki bërë çifteli, tha, po kam, pse, po më këqyrë, thash, bërë më po më vynë. Edhe më pruni edhe jam ulë edhe kam knu. E kam nxjerrë gjithat atë mlefin nga zemra, nga shpirti, edhe kam knu bindo, hiç s'jam nalë një 2 orë të knu, edhe u afruan atë plot kish mjeke motra medicinale të reja bashkëluftëtare. Ata shumica të kajtun, as një pikë loti s'e kam qitë. Po më kanë pyet shpesh që shki pas forcë. Nuk ka ma krenari e nuk ka ma madhështore se me ra për atë dhe. Gjithë ata dëshmorë që kanë ra, ata martirë për atë dhe, ata janë gjallët e pavdekur. Një familje me dhanë një mashkull për atë dhe, nuk është shumë.